Këtë vetë pojë përmbyllim për sëri me një degradim të skajshëm. Kemi një ekonomi në rënje me uh, migrim të theksuar, me munges të barnave edhe me ngecje totale në diplomaci. Si pojë përmbyllim Kosova këtë vetë, Zote Krasnici? Për fatë keqë, këtë vetë pojë përmbyllim për sëri me një degradim të skajshëm të pëthujse se cilit sektor uh, të jetës. Uh, kemi një ekonomi në rënje, është hera e parë pas shumë viteve, përveç vitit pandemik, që kemi një ekonomi që nuk e kalon rritjen e brutoprodhimit e, mbi 3.5%, me eksporte në rënje prej ratet përqen, me investimet të reja të zvogluara, me e, migrim të theksuar, pra me rritje të numri të njerëzve që kanë humbur shpresën perspektiven që ofron vendi ynë, e të njëjtën për kërkojnë gjetiju në shtetet e Evropës kërësisht, pastaj me një degradim të skajshëm të sektorit shëndetsisë, me munges të barnave, po thujse në se cilën uh, prej spitaleve në njërë dhe qantë në qendrën klinika Universitare të Kosovës, me listat pritjes për intervenime që para diso vitës nuk ishte pritje fare, me degradim në sistemin arsimur, me uh, ofendime ndaj si në dëndzve, e po ashtu me rezultate uh, vërtet uh, për keqardje në testin e pisa por po ashtu edhe me ngecje totale në diplomaci, pas një njohje tre, pas një antarësim në organizatë ndërkomtare, pas një avancim në fuqizimin e shtetit Kosovës, dhe po ashtu me sankcione, me masa ndëshkuse nga bashkimi evropian, pa perspektiv zhvillimore të përgjeshme, pa perspektiv të integrimit euroatlantik, pas një hapë për para në procesin integrus, Kosova fatkecisht vërtet pëmbetet si vrim e zezë në Evropë, tashmë kur po fillohet dhe jo vetëm marja statusit kandidatit vitë nga lumë, po edhe negocimi me Ukrajinën që është në luft, potencialisht edhe me Moldavin, që ka të lashe dhe branda të rriturit, e Bosnën e Hercegovinën që shumë a ketë se Kosova në pëthuj se gjdo fush, me Gjorgjin që ka marë statusin, është rekomandu për status kandidat, dhe me Kosovën që se ka bërë asë një hapër para, as në B.E., e as në këshill të Evropës, e as në ndonje pozicion tjetër. Pra po flasim për një vend i cili krasuar me vitin e kaluar është rritur numri i njerëzve që jetojnë në nënpragun në e varfëris, pra me ma pak se 25 euro në muaj. Uh, mund flasim e për sektorët e tjerë, por uh, fatë këtsisht nuk mund të themis që ka pasur ndonje të arritur. Ndoj shta të arriturat e vetëm për të më sudukur që jam një hilist, i kemi në fushën e sportit, në fushën e kulturës, dhe në disa për fushave të cilat vërtet edhe pa e pasur mështetjen e institucioneve kanë arritur që vërtet të të najapin me momentet mira, të najapin mundësi të krenaris me ta, si që ishte rasti fundit me eventin jazakonisht rënsishëm të mbajtis kampionatit evropian, të hapur të gjudës, ku u pa një punë i ajzakënshme e federatës e sportistëve të Kosovës dhe suksese kulminante të gjudistëve tonë të cilët morën 4 medalje ose po e përmendi edhe një shfaqet i ajzakënshme të baletit Kosovës bashkëpunim e Filharmoninë e Kosovës që e pashë këtë weekend pra shfaqen e famshme, arhtëthujësin në muzikë qajkovskit me një interpretim brillant të baletanve, balerinve dhe instrumentisve tonë. Pra në vërtet është një vit të cilin ndoshta në fund vitit kaluar që ishte po ashtu një vit i humbur në shumë aspekte, nuk e kam pritur që përsëri do të kemi një situatë të degradimit të tilë.